Sipas zyrtarëve palestinez, 20.000 njerëz janë vrarë në Gazë kur Izraeli nisi operacionin ushtarak kundër Hamasit. Pas disa ditë negociatash të vazhdueshme për shmangjen e vetos së Shteteve të Bashkuara, të premten Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara pritet të votojë për një rezolutë që do të mundësojë shtimin e ndihmave humanitare që futen në Gazë. Izraeli kundërshton dy dispozita të rezolutës fillestare që kërkojnë që Kombet e Bashkuara të marrin përsipër inspektimin e kamioneve me ndihma dhe ndërprerjen e menjëhershme të luftimeve. Ambasadori amerikane në OKB Linda Thomas Greenfield shfaqi mbështetjen e saj për përmbajtjen aktuale të rezolutës. It's a resolution that will bring humanitarian assistance. Është një rezolutë që do të sjellë ndihmë humanitare për ata që kanë nevojë. Ajo do të mbështesë përparësitë e Egjiptit për vendosjen e një mekanizmi në terren në shërbim të ndihmave humanitare, tha ajo. Ndërsa Izraeli vazhdon operacionin toksor, mosgatishmëria e presidentit Joe Biden për të bërë thirrje për armë pushim ka dëmtuar lidhjet e tij me pjesëtarët e komunitetit muslimano-amerikan, të cilët organizuan fushatën braktisni Bidenin. Ju njoftojmë se presidenti Biden i ka humbur zgjedhjet e vitit 2024. Nuk jemi të pafuqishëm si komunitet, nuk kemi vetëm para, por edhe vota, tha Jailani Hussein, organizatori fushatës kundër presidentit Biden. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, John Kirby, e pranon se ka zemrim. Ne po dëgjojmë dhe po mundohemi të kuptojmë më mirë të gjitha këndvështrimet e ndryshme. Thënë kjo, asnjë komb nuk duhet të jetoj me kërcënimin që Hamasi paraqet për Izraelin. Asnjë komb nuk duhet të jetoj me atë fqin, tha i. Si pas një sondajit të gazetës New York Times, shumica Amerikanëve, veçanarisht votuesit e rinj, nuk e mbështesin mënyrën se si presidenti Biden po e trajton luftën. Të dhënat e sondazhit janë shokuese. Distancimi i shpejtë i arabo-amerikanëve, progresistëve, votuesve me ngjyrë, të gjitha këto grupe duket se janë kundër mbështetjes së vazhdueshme të Bidenit për Izraelin, dhe kjo mund ta dëmtojë atë në zgjedhje, nëse rezultati është i ngushtë. Mendoj se administrata duhet të ndryshojë qasjen ndaj Gazës, të orientohet tek rindërtimi, ndihmat humanitare dhe më pas të përmbyllë gjithë këtë me një angazhim serioz drejt një zgjidhjeje përfundimtare, thot Aaron David Miller nga Instituti Carnegie për Paqen Ndërkombëtare. Sipas sondazhit, votuesit besojnë se kandidati i mundshëm republikan Donald Trump do ta trajtonte më mirë luftën në Gazë. Amerikanët janë të ndarë, mes atyre që bëjnë thirrje për një armë pushim dhe atyre që duan fitoren e Izraelit, edhe nëse rritet numri i viktimave, duke e lënë presidentin Biden në ndrysni politike nga të dyja palët.